Përgjaket autostrada Gjirokastër Tepele në afërsi të fshatit mashkullor. Tre persona nga një familie kanë humbur jetën pas ditën e së dielës, pasi automjeti me të cilin udhtonin ka shpërthyer gjatë përplasjes me një bordur. Për pasoj kanë gjetur vdekje babe bir Luan dhe Lauren Mancellari, 62 dhe 28 vjeç, si dhe Faik Mancellari, 57 vjeç, vëlla i Luanit e njëkohësisht xhaxhai të riut i cili drejtonte edhe automjetin. Tre viktimat e karbonizuara banonin në qafë 6 të Sarandës. Sipas policisë, automjeti tip Fiat Punto me targa greke ka humbur kontrollin e drejtimit dhe përpasoj është përplasur me një bordur anësore të autostradës, duke sjell menjëherë vdekjen e pasagjerëve në të, si dhe të drejtuesit. Mendohet se skopimi i gomës së majt në pjesën e pasme ka qenë shkaku i humbjes së kontrollit të automjetit, ku fill pas kësaj makina ka kryer 2-3 salto në rrugë për të përfunduar në pjesën e djathtë të autostradës përbi kanalit kullues. Menjëherë pas ndalesës mjeti është përpirë nga flakët. Kjo për shkak të çarjes së kanaleve dhe tubave përcjellëse të benzinës, që ka favorizuar shkëndijen e provokuar nga disku i gomës së çar. Dëshmitar në vend ngjarje kanë pohuar se mjeti ka shpërthyer menjëherë, duke mos u lënë atyre mundësi të ndërhynin dhe të shpëtonin personat që gjendeshin në brëndësi të bordit. Aksidenti i së dielës është më i rëndë që ka ndodhur këtë vit në akset rrugore të qarkut të Gjirokastrës.